motivi për dalë shqiptari, për të votu në raundin e parë, për një kandidat për prezident Macedonas është shumë i vogël. Zoti Pendarovski ka qenë prezident 5 vjet dhe ka qenë prezident korekt. Se mund se një prej prezidentëve më korekt në 30 vitet e fundit. A mund të votojnë shqiptarët atë? Mund se edhe mund të votojnë. Vitin 2019 e kam votu shqiptarë raundin e dytë. Po më katë është që në raundin e parë 30% e populatës mos ketë drejt të votojnë një shqiptarë. Ne 2019... Pa që kena jo një shqiptar, dy shqiptar? Shumë mirë. Shumë mirë. Për sëri, dëgjoni, edhe me nuk pas, se kemi bisedu edhe këtë bised, me nuk pas asë një kandidat shqiptar. Hipotetikisht. I lëm vesh dy kandidat me qëtanë. Motivi për dalë shqiptari, për të votu në raundin e parë, për një kandidat për prezident Macedonas, është shumë i vogël, ekstrem i vogël. Unë mendoj se gara mes dy kandidatëve shqiptarë, ideal dhe ishte një kandidat shqiptarë të ketë, po si a dollëm, dy kandidatëve shqiptarë, unë mendoj se gara do tjetë mes shqiptarëve. Nuk mund ndikoj as pak, ma as pak nuk mund të ndikon gara e shqiptarëve në palën Macedonas.